considered Duke Dancer. Vi am fotografuar vajzat e para viteve 90 dhe duke qenë fotoreporter kisha për detyrë të fotografoja vajzat e dëmtuara në punë, në shkollë etj etj. Dhe i rifotografoj këto vajza mbas viteve 2000 dhe e shikoj po ai të suksesshme saç kanë qenë edhe këtu. Cikli tjetër i vajzave këtu përsëri është vajzat e vogla, të themi, që ikën dhe studiuan në Perëndim, u shkolluan jashtë dhe njëkohësisht u punësuan dhe janë mirë atë ku janë. E përpashta e të dyja pavioneve të gjithë ciklit është sa do mirë ato qofshin atje ku janë, kokën e kanë mbrapa. Dhe njëkohësisht kjo ekspozit një kujtes të shërbej edhe si një ftesë për to, sepse e shikoj që janë shumë të gatshme, shumë të afërta me vendin e tyre, dhe pse jo, edhe të kontribuojnë në vendin e tyre. Në disi ka qenë përzirë e personajëve, para dhe dyta, sa përshë që si keni pasur, me qësë në pashë që nga shtetë ndryshme. Me ishin nga Amerika, ishin nga po, Italia, unë, ishin... Ke parasysh që kam bredhur përfuese në të gjithë botën me ciklin me shqiptarët e suksesën në botë, dhe me përstirë është që unë i mlova, por më e rëndësishme se më është rëmimi në për arkivën e para viteve 90, ku unë zora negativat dhe haruar, kjo ishte që më hëngrin qiko dhe ndërsa e rëndësishme që ideja flinte tek mua pre vitës për të hapur, për të shikosh aty është në rinia ime, jeta ime, në puna ime në këtë. You can change.